fólja með bóminn. Hér kist rúm að svara upp að vóðsum sér hvað ég svo gud. Það smúr. Þá mér nú að það skimun símun á mér bóð bárð. Það var bóminn dónað í kún hvað djúsa eða svo í sjúmi sér hvað ég svo gud. Par með pagú mér hér kúnni. Sjóla að zóti er sér hann samarspitt. Færum dyrir sjóla, trúið zóti. Færum dyrir. Apo rrim pak me babën tem këtu e për një orë t'i sili parët që këti martë e një mikirëmi. Po, gjithë. Mësë përzit. Ullu pak me babën tem që të rrini, dhe i sësë këti të një mikirëmi që të mikri qëtë më. Po, bu. Po, ba që po tu. Falënderit, falënderit, nuk e di, falënderit. Që ta tjertë këjtë këta pjuna ti nga pëmdo, ti babljokë. O, e pjunat babljokë. Që ta së tonë më shumë e kapë në alo, që kënë dorë. O, vajnë kapë kësë nërë, kërë me kapë, se s'ko këtë që në shkë nëjë. Hajde. O, erë, babljokë. Djetër. Së këna po më ti. Erë, djetër, erë, djetër. Komandant ja prungë, no? Bravo, babljokë. A po tonë mi javë zgjidha, mi ullon lidhë. Me gjithë edhe këtë gjumë e mirë se që janë i sërdhësh. Qëka një vale? Që ishe bo në natën? Që në tërësën ti? Që që? A u knaqë që të mërëna? Po hajtë para minuta është një 20 vjetë atë mërëna. Vesh para minuta e. Për çka një zratë? Qa valit për vatë? Për çka? Për çka, ha? Për çka, ha? Ku janë ata tjertë? Për çka e prove njerën? Se ko vrarë njërin? Ko që ka vrarë njërin? Caba shpirtin ku me tra... O shpirtin ku me tra në zirë, o mërë dhe shpirtin... O shpirtin dhe në caba ku me tra në zirë. Ma mirë falë. Ko që ka me pojë? Ku a babloku? E një herë po të pësë. Ko që a i babloku, për ka në një fjallë të? Për që ka që po punan? Ma mirë, bashkë puno me neve se... Nuk jem pak një zedjet, o djallë, s'jem pak. Ma mirë e kime bashkë puno me. Dhe mu supo që përnashti në gjëna, se se kini të përnashti në gjëna, se pisa, se kortek, se neve në gjëna, kërgon së nashti në gjëna. A, bo si jetë. A të ka thonë, a të ka shti kërbe vra e ke vra vetë. Kuj morë këto informatë ti? Kuj morë, po për çka jem të punu në ato në kohën, kuj morë këto informatë? Edhe një herë, e mira jote, e mira dhe babljokët. Dash me full, full, dash me tregu, trego. Zdo me tregu, kështu ditë për ditik. Po unë e kom vra. E pra noj. Kusht ka shti? Këtë babljoki në mështë. Babljoki që ky? A që ky bosi jetë, pa? Që kjo është bosi jam. Po, a? Që kjo që të shenë fatë, që kjo është? Po, a? Po. Këtë grupë mrena e jashtë. Ta na unë dhe grupën. Këtë emnat me shumë. Një ka një emnat me shumë. Së kujtojnë krejtë. Kujtojnë, të kujtojnë. Edhe atin që shka më të kujtu? Kanë më të kujtu. Kape... Me qatë laps, edhe shku ishte amna që ty. Mere, më shumë shumë, kape! Kape, shruje, kape poshtë, të poshtë. Mere. Pollën atë, pollën atë. Pollën atë. Emnat. Emnat! Emnat e krejtë, pejt parët e të promin. Së kujtojnë sash. Një ka një! Po së kujtojnë sash. Një ka një, më të kujtu, tonë krejtë një masja ka më të kujtu. A mjevni kodet minuta, unë e këtë jam në kam i shku. Dhe këtë këmi tërgu. Okay. Vëtë minuta, kolik. Këjtë jam në të njësit. Këtë o. O, babloku. Ha, ha, ajde. Qo. Ajde. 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 Šta je sabone? Pavljak. A, sve gdje pas? Ovo, sabot. E një mirë? Mirë. Mirë pa se tešto sa fara, a? Ljoči, bravo, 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 bravo. Što ško puno mirë? Mirë, pavljak. A, što ište te? Mirë, pa sam mirë. Če je dolje što? Dolje para, pak puno me ti što. A, da je rikov. E, kao rako vam je puno u baške, a? A priš pun, to će ikat pak me... Hajde, da je. Fajt, hajt kërështë.
Ja dhe rani dhe. Për dohtë. Për dohtë, kani. Kështë dhe është? Ti e të në, ha? E dhe që më bo? Ashtë të vërtetë. Kuj kape, që vëllëshik, mos për të ka shumë, se ki i punë ati këto, nuk ka si pasen. Ka marrë veç mu, me kërku ndihmë, veç pak, me kërku ndihmë dhe. Daj për kësoj krizë, të e din, pare, kom, sa në t'i bëjnë. Mirë, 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 të e din që kje punë kushtanë. Pa, i dhe, që këne di që kushtanë, edhe pa porën e nuk vitë, edhe që pare, kom. E kuj kje punë. Nga, abdo, të e din që punë e bongë, së në di sakt. Ska sen që mi këmu, i që kurgjë. E din t'i këto? Po. 50-50 punë e bongës. Ose zgatë më shumë. Që, nesër këm të ditë. Po? Thash të festojnë, atjet e unë, po, s'kom siguri. Vina këto dhe... Po? Po, Bluk, nga. Kur të falësh me mutë, e din që je i sigurët. 50-50, ditë linjën të amojnë aty ti ku të kishë qepë. Të amojnë të vila jote. Që ashtu vetë jemi, do të një shok i vërtë, ade zgatë e dorë. Ba vlok, kryje, mos e zgatë, nuk e moj më shumë. A i më shumë të asë. E, që shë gjë? Qa po ta mërë me më? Që ta e kanë prej me me ty, edhe s'kanë me të lëshu kombe dhe sa të kalëzësh. Na ke mundësi me dollë, zëtë, ke mundësi me të ndihmu. Me t'i letësu vjetë, ke kry vrasje. Ke mundësi me dollë, zëtë, ama t'i dushmi të regu njerëzit kusht ka shti, kusht ta ka imponu, ndosht ta t'kan bo presion? Po. Okej. Okay. Kan bo presion shumë sana. Kan bo presion? Po. Mirë. Ta shun e thiri komandantin e ti të regoj atinën. Unë e t'ja ka zaj bazë këko, këj? Okej. Okay. Që rrinë shumë aty, dhe më thonë. Ky erët, nge Kosovën. Komandant, hate si anisi me kënu. Janisi, ja? Po. Hajde, helikur. Vetë si ja kemë honë fjallin me mbrojt. Po. Me i bo letësime. Po. Edhe kjo ka premtu bashkëpunim plot. Okej. Okay. Qka përna trekon? Ta shirë një specialistat, vazhdojnë me to. Ma shumë të jeton pështin. Po. Po posën e vetë. Po ka edhe njerë si një mojtina, shumë sana. Po. Unë e bazën përshënoj. Po. Edhe anë api me anë përshënoj. Po. Që nëna bazën, venin ku është emnat edhe klasën. Ti pas ke thonë që përdo me bashkëpunu? Po, përdo me bashkëpunu juve. Po. Po unë du me konë shumë i sigurit me juve. Po. E pas sigurit më dhe. Po. Se a i ka shumë njerës e rëzik shumë. Po. A i ka njerës shumë të keshë se a i kur tjep urdin, po. Ata bojnë punë në vetë. Unë jarë që i urdin e në unë. Pra ata ne jemi shtetë. Po. Na i kemë unë atonë, po, veç emnat. Emnat ishte në një mas një, me bashkëpunu, po bashkëpunam, po. Unë po të garantaj, po të garantojnë edhe këta kolegë këto, që mbas në ki. Po, gjitha këtë që ta morëm na, ti kime kom me ne. Unë po du shumë një të madhe për juve, po pas. E që ka po të me pos? Një të madhe, dhe këmjes të madhe për juve. Se që po ta qemi në mollin të? Nëna Tereza, që po ta qemi mollin e të? Okej, kolegë, kolegë, të mbrojmë. Ti ki letësime se ke bo vrasje. Okej, okay. Unë përshinoj këtë dhe unë të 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 kurrejnë edhe. Okej. Okay. Regu. Urnoni, urnoni. Urnoni. Hera dhe mërë dokumenta. Si? Ja, përke dokumentacioni. Dhe rrugë e mbarë, pa që patë. Falem deri të shumë, doktor. Ure.